Ministrat e financave të eurozonës kanë arritur marrëveshjen për t'i dhënë Juan Portugalis. Takimi i Brukselit në ditën e hënë solli në një mendim të gjithë ministrat për të dhënë paketën prej 78 milion euro për shtetin portugez. Sipas tyre, kjo huaj ishte edhe në të mirë të gjithëve, pasi do të ruante stabilitetin e euros jo vetëm në Portugali, por në të gjithë bashkimin europian. Megjithatë, ajo që binte më shumë në sy në këtë takim ishte mungesa e drejtorit të përgjithshëm të FMN-s Dominik Strauss-Kahn, i cili u arrestua nga policia new-yorkeze për ngasmim seksual. Ishte ministri francez i financave i cili deklaroi se dialogu për çështjen do të vazhdonte me Bankën Qendrore Europiane, Komisionin dhe FMN-n, e cila do të kishte përfaqësuesit e saj në këtë mbledhje. Portugalia pas Greqisë dhe Irlandës kërkoi ndihmë nga BE dhe FMN një muaj më parë, dhe si këmbim të ndihmës do të reformonte sistemin shëndetësor. Marrëveshja trevjeçare u miratua, por duke patur kushtet e saj. Finlanda kërkoi që investitorë privat të merrin më shumë rrisje përsipër, ndërsa Portugalia të zbatonte programe ambicioze privatizimi, ndërsa problemet me Greqinë pritet të diskutohen këtë të martë.